Një grup organizata shtë shoqëri civile po bashkëpunojnë në ngritjen e akt padis për kundërshtimin e procesit të ndërmarrë nga Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura për rishikimin e rrjetit të zonave të mbrojtura. Sipas Besian Agurit nga Eko Albania, procesi u krye në një kohë rekord, ndërsa u finalizua me heqjen e shumë zonave, çka i hap rrugë investimeve që bien në kundërshtim me mbrojtjen e mjedisit. Rishikimi tërësor i rrjetit të zonave të mbrojtura është kundërshtuar dhe më herët nga organizatat. Vendimet synojnë të ligjërojnë shkatrimin e zonave të mbrojtura bregdetare dhe ligatinore të Shqipërisë, duke prekur liçenin e Shkodrës, ekosistemin Bumve Lipoj, ligatinat Kunevain, Tale dhe Patok, parqet kombëtare të Divjak Karavastas dhe të Butrintit, si dhe zonat Vjosnar dhe Pishporo, thuaj në një deklaratë shpërndar për mediat pa kohë më parë. Guri thot se i gjithë ky proces do të kundërshtohet duke depozituar një padinë në gjykat. Ndërkaq duke marrë në konsiderat që kjo kaos po ndiqet nga organizatat e shoqërisë civile, Guri thekson rëndësinë e rrjetëzimit të tyre, duke ndihmuar në arritjen e rezultateve sa më konkrete. Zonja Guri, pak më parë, Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura ndërmori një proces të rishikimit të gjithë rrjetit të zonave të mbrojtura në shkallë vendi. Megjithatë, ky proces është kontestuar disa herë nga organizatat e shoqërisë civile për formën në të cilën ai u ndërmor. Më konkretisht, cilat kanë qenë disa nga kundërshtimet e bëra në këtë kuadër? Në fakt, gjithë procesi është ndjekur me shumë interes nga organizatat mjedisore dhe Eko Albania ka qenë pjesë e gjithë grupit organizatave, por jo vetëm edhe nga akademikët, pra ka qenë një proces i cili ka patur shumë interes dhe ka patur goxha problematika, duke qenë se u bë një proces për rishikimin e të gjithë zonave të mbrojtura brenda një procesi të vetëm. Dhe kjo ka qenë një nga gjërat kryesore e cila është kundërshtuar ose është kontestuar nga ne, duke qenë se ne mendojmë se secila zonë duhet kishte një studim të veçantë për të rishikuar statusi i saj dhe jo të gjitha zonat të bëheshin brenda një studimi të vetëm dhe rreth kësaj gjëje ne kemi punuar dhe kemi kërkuar shpesh herë rishikim në këtij projekti dhe më pas kur ky projekt u finalizua dhe u miratua, ne sigurisht që vazhdojmë të jemi ende skeptik për këtë proces, madje mendojmë që procesi në vetvete nuk ka ndjekur të gjitha procedurat ligjore ose hapat që duhet të ndiqte për të quajtur një proces i ligjshëm ose i mirëfillt. Në fakt, ju her pasere keni shprehur shqetësimet edhe për mes deklaratave për shtypër edhe për mes daljeve të tjera në media që kanë qenë të her pasershme, por thirjet tuaj dhe kërkesat tuaj për mos finalizimin e këti procesin nuk janë dëgjuar. Për këta arsye, ju së fundmi, së bashku me organizatat të tjera, keni ndërmarrë një proces tjetër që ka të bëj me çuarjen në gjykat të gjithë procesit, duke qenë se ne tashmë kemi të miratuar vendimet të Këshillit të Ministrave që ka ligjëruar, po themi të gjithë procesin që ne folëm pak më herët. Më konkretisht, ku konsistojnë të gjitha hapat e ndërmarrë prej jush në këtë drejtim? Po, në fakt bashkë me dy organizata tjera, AOS dhe Respublika, ne jemi duke ndërmarrë një fushatë ndërgjegjësimi që fillon me takime me komunitetet, me takime me grupe të ndryshme ekspertësh. Gjithashtu po bëjmë edhe materiale promovuese për zonat e mbrojtura dhe për vlerat që ato kanë. Në të njëjtën kohë por shqyrtojmë të gjithë dokumentacionin që është tashmë publik, edhe ato që ne po kërkojmë, nëpërmjet organizatës Respublika, e cila është një organizatë që merret kryesisht me çështje ligjore. Po përgatitemi që në fakt të proces ta çojmë dhe në gjykat, në fakt organizata Respublika po përgatit akt padin për këtë proces, duke parë që ka me të vërtet disa problematika të cilat mendojmë që gjykata mund t'i zgjidhë. Në çfarë faze ndodhet hartimi i akt padis dhe kur parashikohet që ajo të depozitohet në gjykat? Momentalisht është duke u mbledhur dokumentacioni dhe për momentin nuk e kemi një datë, por shpresojmë që shumë shpejt procesi gjyqësor do t'i jetë i hapur. Dhe në fakt një nga kundërshtimet kryesore që ka të bëjë me gjithë procesin lidhet me pjesën e hapjes së mundësive për investime në këto zona, të cilat tashmë janë hequr nga rrjeti zonave të mbrojtura e që mund t'i hapin rrugë ndërtimeve, të cilat janë të ndaluara në këto zona. Më konkretisht ne kemi edhe hapa konkret, sikurse është aeroporti Vlorës, për të cilin tashmë është depozituar një padi e veçantë, mos gaboj.
Në fakt, është për të përmendur që ndoshta jo gjithë procesi i zonave të mbrojtura ka pas problematika, por disa zona janë quajtur dhe si zonat më të nxehta, ku rishikimi i kufijve apo rishikimi i statusit të tyre do të ndikonte më pas në zhvillimin e këtyre projekteve që ne në fakt mendojmë që nuk shkojnë në një drejtim, pra me ruajtjen e natyrës, siç është aeroporti apo siç janë hidrocentralet në Sallxhoçaj, pra janë disa zona që janë prekur nga ky vendim dhe i kanë hapur rrugën zhvillimit të projekteve që ka një ndikim shumë të madhë në mjedis. Çështja e aeroportit në fakt është përmendur dhe nga konventa e Bernës, e cila ka kërkuar që të shtyhen punime derisa të bëhen vlerësimet e duhura dhe ndoshta të merret dhe në një vendim në gjykat. Akt padia është quar nga organizatat partnere të tjera, organizatat të tjera në fakt që po merren me çështjen e aeroportit, është në gjykat, momentalisht nuk ka ndonjë zhvillim në këtë drejtim. Dhe në fakt, shpesheru përmend gjatë përgjigjeve tuaje që ka patur një bashkëpunim me njësër organizatash për të ndërmarrë këto procese. Sa të rëndësishëm e shikoni ju bashkëpunimin e organizatave të shoqërisë civile që janë të fokusuara në çështje mjedisore, por edhe në çështje të tjera, në mënyrë që kauzat të tilla të ngrihen në një nivel më të lartë, sikurse është edhe akt padia apo edhe ndërmarrje të veprimeve të tjera të rëndësishme. Në fakt është shumë e rëndësishme, pavarësisht se çdo organizat ka fokusin e saj ose le të themi disa pika ku përqendrohet më fort, siç është Eko Albania që është tashmë gati 10 vjet që punon për mbrojtjen e vjosës dhe çdo gjë rreth ruajtjes së saj apo mbrojtjes së saj dhe duke pasur dhe rezultate të prekshme. Aktualisht jemi shumë pranë një vendimi për shpalljen e lumit Vjosa Park Kombëtar. Organizatat e tjera mund të jenë të fokusuara tek zonat e mbrojtura, tek një zonë tjetër specifike. Por në momentin që ka nevojë për mbështetje nga partnerë ose nga organizata të tjera, këtu ndihmon shumë rrjetëzimi. Dhe në fakt ne bashkë me dy organizata të tjera, ACEG edhe IPPM, kemi një projekt i cili quhet Engona, i cili bën bashkë organizatat jo vetëm në nivel kombëtar, por edhe organizatat lokale në një platformë të quajtur Engona dhe i grupon ato në fusha veprimi. Duke shërbyrë kështu si një mundësi ku të gjitha organizatat të gjejnë partner, të gjejnë mbështetje nga rrjeti dhe duke futur pjesë të kësaj platforme ato mund të kenë mundësi që gjithashtu edhe të amplifikojnë zërin e tyre për një kauzë qoftë lokale sado e vogël të jetë, në momentin që ajo mbështetet nga një rrjet i gjerë organizatash do të marrë rëndësinë e dur. Si mund të aksesohet kjo platformë, është publike, të gjitha organizatat mund të aksesojnë? Po, është një platformë publike, engona.al, aty mund të kontaktohet dhe të dërgohen të dhënat organizatës, nëse do të bëhet pjesë, pra është një organizatë që tashmë nuk është pjesë, aktualisht janë diku te rreth 40 organizata që janë pjesë e platformës. Organizatat e tjera që mund të jenë të interesuara, duhet të kontaktojnë aty dhe dërgojnë kontaktet e tyre në mënyrë që të bëhen pjesë e platformës dhe janë të lirë pastaj për të kontaktuar të gjithë organizatat e tjera sepse aty është një bazë të dhënash me kontaktet e të gjitha organizatave që janë pjesë e rrjetit, gjithashtu dhe me misionin e tyre dhe me fushën e veprimit. Cilat janë disa nga benefitet e tjera që mund të ketë rrjetëzimi i organizatave? Përveç faktit që do të ketë një mbështetje më të gjerë dhe do të ketë një amplifikim të zërit, shumë benefitet e tjera janë siç janë për shumë trajnimet që organizohen nga vetë rrjeti ose nga partnerët. Ti do kesh mundësi, pra si organizatë re ndoshta ose dhe organizatë që ke vite që vepron, do kesh mundësi që të trajnohesh në fusha të cilat mund të jenë të reja për organizatën ose që mund të ketë nevojë për rritje kapacitetesh, do kesh mundësi të shkëmbesh eksperjenca duke bërë që të gjitha organizatat që janë pjesë e rrjetit të marrin më shumë informacion se çfarë bëjnë njëra tjetra dhe kështu duke zbutur fragmentarizimin ose ndarjen, duke qenë se shpesh organizatat janë të izoluara në punën e tyre dhe nuk kanë shumë bashkëpunim. Dhe rrjetëzimi është kjo e bën këtë gjë që të jetë të zbutet, le të themi, dhe të ketë një bashkëpunim më të madh mes organizatave. Ju e përmendët pak më parë, Eko Albania është një organizatë që është fokusuar shumë në drejtim të mbrojtjes së lumit të Vjosës dhe kemi dhe, sikurse ju e thatë, disa hapa konkret, më konkretisht si po ecet në këtë drejtim dhe cilat janë hapat e mëtejshëm që pritet të ndërmerren për mbrojtjen e luginës së Vjosës. Po, viti 2022 fakt ka qenë një vit shumë i rëndësishëm për në drejtim të mbrojtjes së Vjosës. Që në qershor të vitit të shkuar, pra, është nënshkruar një memorandum bashkëpunimi mes Ministrisë së Turizmit dhe Patagonias,
ku përcaktohej le të themi dhe rruga që do ndiqej për shpalljen e vjosës parkontar dhe në dhjetor të 2022-shit është përmbyllur studimi i fizibilitetit që përfshinte disa fusha të rëndësishme për le të themi për pjesën para shpalljes e një parku kombëtar, duke marrë në konsiderat zhvillimin e qëndrushëm, duke marrë në konsiderat kufijt e zonës e mbrojtur, ekoturizmin, angazhimin e palëve të interesit, e të tjerë. Pra është bërë një studim shumë i mirë me ekspert kombëtar dhe ndërkombëtar, i cili është përmbyllur pra në dhjetor të vitit 2022, tashmë i mbetet Ministrisë Turizmit dhe Mjedisit për të vazhduar me procesin për shpalljen e parkut kombëtar. Pse është i rëndësishëm ky studim për të orientuar zhvillimin e kësaj zone? Është i rëndësishëm në fakt sepse në studim që në këtë fazë janë parashikuar edhe hapat që duhet të ndërmerren pas shpalljes së parkut kombëtar dhe disa detaje që tregojnë se si duhet të drejtohet puna për planin e menaxhimit, si duhet të drejtohet puna për menaxhimin e parkut në vetvete ose për financimin e parkut. Pra ka informacione që do të bënin që të kishim një park funksional. Dhe kjo është një nga gjërat që ne kemi kërkuar për vitesh, të kemi një park kombëtar me nivel ndërkombëtar, pra me standarde ndërkombëtare dhe funksional, sepse në fakt, fatkeqësisht në Shqipëri kemi shumë parqe kombëtare dhe jo të gjitha janë funksionale dhe shpeshherë janë vetëm në letër. Dhe vjosa prandaj ka marrë dhe më shumë kohë për të planifikuar në mënyrë që të kemi një park vërtet funksional. Faleminderit. Faleminderit juve.